bëja, duhet të gjej rrugë të reja për të na ndihmuar në rrugëtimin tonë drejt antarësimit të plot. Rajoni përballen me çështje komplekse midis tyre, megjithatë bëj thirrje që t'i lëmë një anë këto dallime për një punë bashkëpunuese e jetike që kemi përpara me synim për të transformuar rajonin e vendet tona. Sigurisht, çështjet dypalëshe mbeten, por duhen zgjidhur përmes bashkëpunimit e dialogut dypalësh dhe jo të ndërhyjnë në këtë udhtrim të ri shumë palësh. Si mund të bëhemi më të lirë e më të mëdhenj, në qoftë se kamionët tonë të eksport-importi duhet të presin ende 26 milion orë në vit në kufijt tanë rajonal. Heqim barierat jo tarifore, tani më dhe të humbasim vit pas viti një rritje potenciale me 3% çdo vit vetëm duke e bërë këtë. A mos jemi të çmendur, a mos jemi dembel, a mos jemi budallej, apo çfarë jemi? Ka një sër kushtesh që duhen përmbushur në qoftë se duam të marrim për vendet tona fondet shtesë që kanë të bëjnë me planin e rritjes. Në Tiranë ne kemi nevojë për një val të re reformash për qëndruar në mirëqeverisje, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. Duhet ketë përpjekjet përbashkëta të përtërira nga degët e ekzekutivit, legjislativit e gjyqësorit, e kjo është thelbësore. Përfshirja e aktorëve të tjerë është kritike për të shndërruar objektivat ambicioze të këtij procesi në një bilancë të konsoliduar. Edhe pse Shqipëria ka bërë përparime domethënëse në reformimin e sistemit të drejtësisë, shumë mbetet për të bërë për të arritur standardet e një shteti anëtar të BE-s dhe mbështetur në gjetjet e procesit të radiografim legjislacionit më shumë se sa gjysma e asaj. Çfarë duhet të bëjmë lidhet me shtetin e së drejtës dhe me gjyqësorin. Tashmë Tirana është kthyer në një qytet, në një pikë takimi për të gjithë rajonin dhe edhe për të shtyrë mëtej për pjekjet e të gjithë Ballkanit perëndimor për të bërë pjesë e BE-s. Ky proces integrimi do të thotë që ekonomia e Ballkanit perëndimor, shoqëritë e Ballkanit perëndimor të integrohen në bashkimin e Europian, që do të thotë në vetë vete gjithashtu, që edhe bashkimi Europian duhet që të ofroj të gjithë përfitimet që sjell antarësimi për para se vendet tuaja të bëjnë shtete antare të BE-s. Pra, kjo është ideja që kemi ne dhe që sjellim me këtë plan, me planin e rritjes. Është plan ambicioz. Ne kemi gjysmën e kohës në dispozicion për ta vënë atë në zbatim. Ai do duhet vazhdonte deri në 2027-ën. Por mendoj që ne kemi besim të plot të këtë gjitha vëndet e Balkanit perëndimor që ju do të mund të arrini të merrni përfitimet e këti plani, të mirat që sjell ky plan. Ky plan i cili ka mundësi që të kontribuoj për të dyfishuar ekonomitë të vendeve të Ballkanit perëndimor në 10 vitet e ardhshme. Tashmë për planin e rritjes, të gjitha vendet e rajonit e kanë marrë në dorë, duan pronësinë e këtij plani, por që të ecim përpara, na duhet që rajoni të ecë përpara vetë me shpejtësi. Dhe kjo do të thotë që të arrihen rezultate për ato reforma që në fakt e bëjnë këtë plan funksional. Dhe ky plan do të funksionojë në rast se ju aplikoni rregullat e Bashkimit Evropian, në rast se ju i pranoni të gjitha këto rregulla dhe pastaj mund të bëheni pjesë e tregut të vetëm edhe përpara se të bëheni shtet antar.